Këto janë pamje që ndeshen për ditë në tregun kryesor të produkteve me origjinë shtazore në Elbasan. Therja dhe tregtimi i mishit nga fshatarët bëhet në kushte krejt të papërshtatshme me spluhurit e baltës, paplotësuar as normat më minimale të higjienës dhe kontrollit veterinar. Konsumatorët janë të ndërgjeshëm për dëmin që i kanoset shëndetit të tyre, por prapseprap vazhdojnë të blejnë në këtë treg të pistë. Mungon kontrolli për çdo gjë, sistemimi, higjiena sanitare e dobët. Aty janë klubi, aty janë bablat e lopit. Por tregtia e pakontrolluar dhe e pa licencuar e mishit këtu dëmton ata persona që e tregtojnë mishin në kushte normale. Ky është një prej kasapëve që në dyqanin e tij tregton mish të kontrolluar dhe të ruajtur në kushte frigoriferike. Por ai ankohet se konkurenca e pandershme po i dëmton biznesin e tij. Jo shteti vit të merret me mua që jam i rregullt dhe nuk merret me ata që janë të fare të parregullt. Kjo është shqetësimi im si tregtar. Ndërkohë specialistë të autoritetit kombëtar të ushqimit në Elbasan theksojnë se situata është shqetësuese. Sipas tyre gjobat dhe penalitetet ndaj këtyre tregtarëve ambulant të mishit kanë qenë të herpashershme, por pavarësisht kësaj, situata nuk ka ndryshuar.